Në këtë pjesë të emisionit do ju shtojmë pak dozat pozitivitetit dhe të qeshurave, pasi ne tani do të lidhemi me një komedian me origjinë nga Kosova, i cili në fakt prej vitesh jeton në Amerikë. Videot e tij janë bërë virale dhe ne sot do ta kemi në një lidhje Skype Gyner Kondan, që është me mua, është komedian dhe unë e përshëndes. Gyner, përshëndetje. Përshëndetje, si jeni, jeni mirë? Kënaqësi që je sot me ne. Uroj të jesh mirë. Mirë, faleminderit. Ju si jeni, jeni mirë? Përshëndetje të gjithë. Faleminderit që ke pranuar ftesën. Faleminderit që ke pranuar ftesën. Do ta nisme një herë me videot e tua që janë bërë shumë virale, patjetër na ke bërë shumë për të qeshur, janë ato video që sidoqoftë na shtojnë atë dozën e pozitivitetit apo jo Gyner? Faleminderit shumë, faleminderit. Janë mirë që ju pëlqejnë videot. Faleminderit shumë. Po nga të buron gjithë kjo energji, më trego pak se për të bërë video, humori duket e lehtë, por nuk është. E dim shumë mirë që të krijosh humor dhe të bësh të tjerë të buzëqeshin nuk është e lehtë, apo jo? Më thuaj ti si funksionon? Po, ç'është valla, po unë e kam pasur si pasion gjithmonë aktrimin. Edhe kam aktruar kur kam qenë në shkollë të mesme. Në teatr, domethënë, një periudhë 3 vjeç. Edhe gjithmonë e kam pasur shef aktrimin, edhe mandej kur u bë pandemia, TikTok-i u përhap edhe ja nisa me bë video kështu. Ma shumë bëjsh atë trend dhe TikTok-u të fillim, po tani janë isa edhe me kriju ideja edhe me realizu në video. E kuptoj. Gjithmonë e kum pas qeft këtë sen me bo. Deri në 2020-ën kom bo video, po i kum postu vetëm, i kum pas, në me thonë, Instagramin, edhe i kum postu vetëm të shokë, se e kum pas privat Instagramin. Pse e ke pasur privat? Po nuk e kum pas privat se s'kom bo shumë humor, kom bo vesh në ka një herë humor edhe tani shokve ju pëlqeshin humorit edhe tani thash me bu ideja tjera edhe të bëj Po në fakt ajo që vjet re tek video që ti realizon është ti personifikohesh, do me thënë ndron rolet, nuk bën vetën tënde ose një sinkron TikTok-u, ti bën bura, gra, çdo gjë, do me thënë zonjusha, më thuaj pak edhe tematikat që përdor zakonisht. Tash, qështë po menon, si që po minë ideja, apo se kuptova bashkëpytja? Jo, them që ti zakonisht bën shumë role, nuk bën vetëm vetën tënde që imiton dikë për shumë, po bën shumë role, më thuaj pak tani tematika që përzjedh për të bërë videot. Aha, po temat në bas veprave që shikem nga shqiptarët, atë dhe unë bini idejat menë, edhe tani, unë e pak humorin e bëj të egzageruar, nuk e bëj bashkë të aman humor, po e egzageroj pak. Pa tjetë, po. Qasi stilit të humorit të preferoj me bo, që mu bo ma komike. E kështu që gjithmonë bazohem me neve shqiptare, se qysh ndodhin, ose me qifte, mes qifte, se qka ndodh, tani e egzageroj, kështë. Edhe qështu të tani ullna edhe menoj një tem të mirë, edhe e shkruj fletore dhe me thonë kështu. Tani e realizojnë video, edhe tani e bëjë editimin, edhe qështu. Po cila është videoja që ka ecur më shumë, me më shumë klikime? Videoja mësë shumë të klikime ka marrë videoja cila është sa vënohen femnat në makjaz dhe kësi, edhe me shkujtë sa vënohen. Që ajo u bu 2 milion shikime i ka. 2 milion shikime. 2 milion shikime. Mirë, me ndonë që kanë qenë më shumë femra, apo burë që e kanë parë? Ma me ndonë që femra. Pse me ndonë që nuk e dinë ata sa vonohen. E dinë, ama nuk e dinë se qka hekim na të i pritë. E pra, pritja. Ndërko, Gyner, më trego pak edhe backgroundin tëndë. Ne nuk e dinë ti vjen nga një familje artistësh, apo je elementi ndryshe në familjen tënde? Realisht, ndoshta e njefni Gjelane Godoncin, ajo është aktore, e cila ka lujt në familjen moderne, ato baba jeme ka qikë migjës. Okej. Edhe në familje kemë si komedina, Agja jem ka qikë komedien. Mije, e pas ke gjakun artistik. Si gjak e kemë komedin. Prej sa vitë është jeton në Amerikë ti? 5 vjetë gjysë. Aty për te i videove, ti ke dhe një profesion tjetër, me qëfar merësh? Mere me punë, me mirë mbajtje të ndërtesa këtu në Amerikë. Me mbajtje mirë mbajtje në ndërtesa komerciale. Nuk ishe i knaqur nga Kosova?
Po, unë e jëmë martu këtë, se gruaja ka lindë këtë. Aha. E tani ke marrë në bashkim familjar. Okej. Okay. Po, edhe jetoni aty tani. Po. Po, grune e vendosë në rol në video, apo je vetëm? Do është ta veç dy herë ku vendosë, po nuk ka qef. Nuk ka qef, e? Jo. Atë kanë kritikuar ndo një herë për video që bënë, qoftë familjarët, qoftë ata që të ndjekin, qëfar të thonë? Jo, s'kom pas shumë kritika, vetëm komente negative si kur gjithë kush që ka, pak, shumë pak kom pas, si me thonë ashtë as 5% s'kom pas për komente negative, edhe për familjës kur kush të më ka thonë kur gjithë, kanë qesh, ju ka duk mirë. Edhe i ke, po komentet negative si menaxhon ti? Komentet negative i menaxhoj shumë mirë se menaj që më japin vullnet diqysh ma shumë, se që ka do që të thojnë ata komentet negative, diqysh ata janë njerës që veç këshyrit me full diqka fa lidhje, që me ta prish disponim. E tani, une e vrej që ajo mu mjetë ba shumë disponim, kër i shumë mund komentet negative me bu video matë mira. Se unë përmirësoj, në ashtë ta që ato komentet negative, mu unë përmirësoj tani video. Normale, normale. I merë si kritika më shumë. Po. Gjënër, do doja të njëja pak më shumë fole për bashortën tënde e cila ka lindur në Amerikëse, apo jo? Po. Po si e një orë ju, ma trego pak historinë tuaj të dashurisë. Jemi njoftur në Durrës, ajo ka qenë në Durrës pushime, edhe në patashku në Durrës pushime, edhe një jetë në kojë jemi taku, edhe ato jemi njoftu, edhe kemi mesenxera, atë kemi pos mesenxera, edhe kemi full mesenxera, edhe kemi vazhdu lidhen, e kemi rujt dhe i resat. Po, e kishe marrë parasysh që do të tërhiqte në Amerikë ajo, duke qenë se jeton të aty, pra e kishe marrë vendimin? Nuk e kom menu atë se njëherë, po tani me kalimin e kohës, kom menu se qysh a shkaj atje, apo a kthehem në Kosovë, po tani bas kushte që kemi pasë në Kosovë, ka qenë ideja ma e mirë për me orë të. Tani, fakti që ti e komedianë dhe ke atë pozitivitetin element kryesor tjetës tënde, atë ka ndryshuar dhe jetën, pra si balafaqohesh me jetën, si përbalesh me sfidat, do njëherë edhe kur zihesh me bashortën, a e kalon me humor do një situatë, sa e përdor humorin ti në përditshmërinë tënde? Humorin e përdori valat gjithmonë. Gjithmonë e përdori humorin, gjithçka e lidhe me humor. Ka njëherë edhe njerës nuk e di nga jam seriosisht apo përbëj humor, ama gjithmonë i marë senet me humor, po edhe me bashkëshortën kërës dhijem. Në ashtë ta pak i seriosisht e bëj humor, ama jo shumë i të. E kalon këshu me humor, me të qeshur? Jo aqë, jo aqë shumë. Jo, po jo, e ka sensin e humorit, pra të ndjek në qëfar thua? Me ju kallëzu drejt, ajo do vidot mija asaj nuk i pëlqejnë, nuk e di pse, ndërshta që nuk e ka atë esensin e humorit Kosovës që kemë atje, po do humorit sajnë, do me thonë nuk i pëlqejnë të mija. A, jo, nuk i pëlqejnë? Do humorit, po. Pra... Do me thonë, në ashtë 50% ju pëlqenë, 50% që pëlqenë. Do me thonë, ajo është kritike ajo dhe më e fortë? Po, ama mu nuk e ngoj heqë se e di që nuk merë vërë, zi nuk ka sërë të humorit. Po mirë, pra bezdiset pak ajo kur ti bënd video me sa kuptova? Po, unë e video ti i realizoj kur ajo nuk është shpesë, me kona ajo të shpia unë nuk pojmë i realizoj. Ti ke dhe një djallë? Po. Djalli sa vjeç është? 6 vjeç. 6 vjeç. Po djalli si e ka... humorin, të kanë gjerë ty apo i kanë gjerë mamas? E laj mu për mdove të ka gjerë, e laj është humores, e laj bën TikTok-a është, edhe me të qeshë shumë, e laj mdove që ka më bu humores. Keme nduar ndo njerë që të marrë shpjesë në për spektakle humori, qoftë edhe në Amerikë, qoftë në Shqipëri, pra të kthesh në një profesion të mirë field humorin tëndë? Për momente nuk e kam... Nuk e kam nërmen që me bodh diqka, nuk e kam planatin me bodh diqka. Nëse ndodhë nëjë farë oferte, nuk di që shja bëj për shambull. Spa mërmenja që ka nëjë ofert, po veç pasama. Nëse bohët,
Nuk di që që bëjë, se jam, jetën në Amerikë kam, familje në Amerikë kam. Në Amerikë nuk ka ku me di çfarë humore eksistenë me bo, e kështu që nuk di që ata për momentin. Po nga artistët të humorit që ka Shqipëria dhe Kosova, kë pëlqenti? Ke ndonjë që të frymëzon? Po, po, numër një për mu është Stupca, dhe me thonë, Vedat Ademi, numër një për mu. Aj, unë e me to vish me këshyrë, vish me këshyrë, kështu unë e keshë me to, aj më qërë shumë. Sa video në javë bën? Unë nuk bëj shumë video, bëj marral, dhe me thonë, ndoshta një javë i bëj 4, 3 ose 4, nuk postoj dhe me thonë video që dhe ditë. Se po ma merë menja që edhe shikus bohën bajat nëse unë realizoj video gjdo dit. E kuptoj. Po ma merë menja se të shohin gjdo dit, ta shohin ftyrën edhe thojnë a u bohë bajat. Po një video që nuk të ka pëlqyr shumë, ke? Do një që nuk e pëlqenti? Mi ju. Jo, a? Mi ju, ju s'kam video që së më pëlqen. Vetë që më pëlqen pak, mi dalu dhe, ama që së më pëlqen heq, ju. Pra du të pëlqej që ta publikosh? Po, po, dëna me këshyri, unë e përshamull video në kërë e realizoj e këshyri në ashtë 10 herë. Po ta një qëfar video po përgatit? Ta është për momentin nuk kam ide, po të këshyri e mjerë. Dë shojmë. Dë të ndjekim, dë të ndjekim. Unë të falenderoj shumë për këte intervisti, dashur dhe të urej shumë suksese. Faleminderit shumë, gjithashtu edhe ju faleminderit për ftesën që më keni ftu. Më vjen mirë që ju pëlqejnë videot e mia, ju falenderoj shumë gjithve. Ishte kënaqësi, të përshëndesim nga Tirana, mirupafshim. Gjithashtu. Mirë, ne të dashur miq do të shihemi sërish nesër, kaloni një mbrëmje të bukur nga unë, mirupafshim.